Përshëndetje, mirë se vini në video në radhë, sënë jëmë Donoti dhe sot një video e re me Erionin, kena me shku në bazent se së pëkina që ka me bo, po dojnë mi pak mu knoq, pra shimi dyku rrugës e po të fillim të videos më ledhën durët tëngë tëngë shimi dykun. Ai gori, mos e merrni për seriozisht, sepse thash që to bashkëpunime. Tong tong, shimi masane. Nana, magun, nuk do shta me e bo video që shina që se. Po, u gjujta pak u lagum, edhe... Të nëm qëto pak me pëshu, po, bëj video apet edhe të lo, këna me bo. Shimi masane, tong tong, a. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I... Sta është edhe të shku në shpe. Sa është drejtë këndi autobusit edhe jena të noqë. Nuk ujtë me bo shumë video se tani janë nëse në orë njështë. Në veke në orë e palidhje. Këna bo pak video në ujtë. Pone edhe rio në pak. Edhe pro, ma shumë subscribe, apo Erion?
vašem suportu, like, edhe tung tung.